shuhet në moshën 81 vjeçare, mjeshtri dhe padyshim një prej instrumentistëve më të shquar të muzikës shkodrane Mark Kaftalli, kompozitori dhe violinisti që më vonë do të shkruante historinë e tij në librin e madh të kulturës shqiptare, lindi në djepin e qytetërimit kulturor Shkodër më 14 jetor 1933. I konsideruar si Paganini shkodran, ai u përqendrua tek mësimet e harmonisë dhe kompozicionit, duke punuar në kujdestarin private të kompozitorit Preng Jakova, për të parën herë në botën e muzikës është prezantuar në shtëpinë e kulturës të qytetit të Shkodrës, me orkestrën e madhe dhe korin e këtij institucioni, ku Gjon Saraçi ishte në piano dhe Preng Jakova ishte shefi dhe drejtuesi muzikës. Suksesi i Markut pati jehon dhe njëkohësisht ishte befasues për nga talenti i tij jashtëzakonshëm. Karriera e tij deri në daljen në pension ka vazhduar pa ndërprerje për 30 vjet në teatrin Migjeni si udhëheqës artistik. Si violinist, Kaftalli ka drejtuar orkestrën e Kafes së Madhe duke kompozuar me qindra këngë, ndërsa është autori 7 operave. Për gjatë veprës dhe krimtarisë së Mark Kaftallit nuk kanë munguar dhe çmimet e medaljet për të, e tillë si medaljen Naim Frashëri të klasit të dytë dhe të parë. Po ashtu, në 2005 është nderuar me titullin Mirënjohje e Qytetit nga Bashkia e Shkodrës dhe po në vitin 2012 me diplomën e pavarësisë. Kompozitori Mark Kaftalli ishte padyshim një nga ikonat e muzikës shkodrane, mjeshtri i violinës dhe zbuluesi i shumë talenteve të mëdha.